Por më besoni në konfliktin që është në Turqi, prapë është një sukses shumë i madh dhe për mua është hapur në kohë rekord, duke ditur dhe më thënë me qëfar historiku ata kanë pasur për plasit në Turqi. Por ajo që prapë duhet të vlerësoj dhe të lavdëroj është që për sëri ne jemi të reguar shumë diplomat dhe kemi arritur për sëri të hapim dhe ka, duhet parë do më thënë edhe si një shenje mire e diplomacisë që din të bëjnë shumë mirë shqiptarët në këtë rast. Zgjidhja mendoj se është zgjidhja më ideale, e cila nuk cënon as komunitetin musliman në Shqipëri, nuk cënon as autoritetin shqiptar, nuk cënon asgjë, besimtarve u kthehet ajo, në krye të bordit është Myftiu i Tiranës, nuk është e vërtetë që do doja të ndaleshim pak edhe tek kjo pikë që është diskutuar shumë sidomos ditët e fundit. Kush pritet ta drejtojë xhamin e namazgjas që do të inaugurohet sot nga kryeministri Rama dhe nga presidenti turk Erdogan? Unë i referohem një lajmi të CNN-it turk i cili ka thënë që do të drejtohet, thotë në të tjera që do të drejtohet nga një imam turk, ndërkohë që komuniteti musliman i Shqipërisë do të përfaqësohet nga Myftiu i Tiranës zoti Gazmend Teqa, i cili do të jetë gjithashtu edhe kreu i bordit të fondacionit. Pra çfarë do të ndodhë konkretisht? Duhet i referohemi lajmit të CNN-it turk apo lajmit të komunitetit musliman shqiptar? Çfarë, cila është e vërteta, duke qenë se edhe kjo pikë ka sjell diskutime pafund? Për mua, nëse do ta shikonim në rrafshin e Islamit, nuk do kishte problem fare se kush do ta drejtonte xhamin. Por në Shqipërisë nuk i mungojnë kuadrot, dhe aq më tepër domethënë është bërë zgjedhje e dur me Myftiun e Tiranës, i cili ka një përkraje shumë gjerë edhe tek besimtarët. Njerëzit e duan, është person domethënë që drejton aktualisht xhamin e Gjurës. Dhe neve e dim shumë mirë, sidomos për shumë kush është banor në Tiranë, apo kush e praktikon qoftë njëherë vetë me Islamin, e di gjatë muajit Ramazanit, e di se në xhamin e tij mund falen dhe rreth 2-3 veta dhe për shkak zërit të tij shumë të bukur. Kështu që kam përshtypjen që kanë bërë një zgjedhje të jashtëzakonshme dhe unë që e njoh situatën them se mbase më mirë se një pjesë dërmuese, është bërë, më besoni, është bërë zgjedhja më e mirë dhe më e bukur dhe unë praktikisht, domethënë, ditën time kur të më vi e premtja do ta kem kënaqësi ta fal aty. Zoti Hoxholli, duke mbetur sërish tek lajmi i publikuar nga CNN turk, i cili ka dhënë variantin për imamin Enes Bastur, nuk e di nëse jam e saktë në mënyrën se si e artikuloi emrin e tij, i pari i Turqisë në recitimin e ezanit në vitin 2024. Nëse nuk do të jetë Enes Bastur, tash kërkoj ndjes ndoshta për shqiptimin jo fort të qartë, por cili do të jetë roli i tij atëherë? Derisa është përmendur në media turke, por edhe në media shqiptare. Okej, atëherë domethënë sipas asaj që më cituat, duhet dimi diçka që kjo xhami është multifunksionale. Dhe pa tjetër që duke qenë multifunksionale dhe duke mos pasur vetëm pjesën e xhamisë, pa aty do të ketë edhe është edhe një parking që do t'i shërbejë qytetarëve, është edhe një, janë edhe dyqanet dhe të gjitha, sepse në fund fare edhe xhamia do të kërkojë edhe financë për të mbajtur, sepse është në qendër të qytetit, do mirë mbahet edhe për qenë një atraksion turistik. Duke qenë pastaj që dhe xhamia në rolin e saj ndahet në muezin i cili është ai që tret ezanin, në imam ai që drejton dhe në hatib ai i cili normalisht mban ligjërimet e ditës së premte. Atëherë duke pasur se ka këto tre role, kam përshtypjen që dy rolet kryesore që janë të imamit, i cili normalisht duhet ta ketë dhe komunikimin shqip për shkak se edhe besimtarët të cilët do të falen aty janë shqiptar, përsa i përket edhe ligjërimeve të premte, patjetër domethënë që janë ligjërime që janë shqiptar, kam përshtypjen se për këtë është Gazmend Teqa ose siç e njohin edhe ndryshe Bilali. Kurse përsa i përket muezinit mund të ketë toleranca, e cila normalisht është një ezan që thirret në të gjithë botën arabisht, pra nuk ka në asnjë vend botës që thirret në gjuhën. Për ta sqaruar këtë pjesë, po. Sepse gjithmonë, domethënë nga padia, shikoj njerëz që thotë, a do vi këtu ta këndoj ezanin turqisht? Ezanin në të gjithë botën nuk këndohet vetëm se arabisht, pasi kemi të bëjmë me një gjuhë universale,
përsa i përket pjesës e zanit dhe nga i herë për shumë edhe në... Dhe ndoshta pikërisht nga padia kryojt edhe ky lloj konfuzioni, zoti Oxholli. Ndaj do tonim që ta sjaronim në mënyrë sa më të thjeshtë që të na kuptojnë të gjithë, pra jo vetëm besimtarët musliman që ndoshta i din këto rregulla, por edhe qytetarët e tjerë që le të themi janë konfuz dhe të paqartë në mënyrën se si do të menaxhohet xhamia e namazgjas, ndikimin që do të ketë Turqia në mbarvajtjen dhe në mënyrën se si do të shkojë gjithçka në xhamin e namazgjas. Unë jam më kotë thash që besimtarët musliman në Shqipëri janë shumë të zgjuar. Po të garantoj, po themi me zëra shumë të vogël, po flasim për pjesën e masës. Shqiptarët janë aqzuar sa, po edhe ku them shqiptarët, them edhe për besimtarët musliman të Shqipërisë, që Turqia, Arabia, apo kush do vend tjetër i botës ka zero shansë ndikim. Janë aq të zgjuar sa e kanë kuptuar që Islami është individual, të besosh Zotin, të falesh. Është vokacion, le të themi. Është, domethënë, unë jam shumë i lumtur që ne kemi arritur në këtë moment të çdo lloj mospërdorimi, sepse sot domethënë gjithë secili nëse do të gjithë diskutimi është do ta marrësh do ta pish ujin në përporrënjë që rrjedhë nëpërmjet shteteve apo do të ligjësh ta marrësh Islamin nga burimi origjinal që vjen nga që në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që në këtë lloj pike jam aq i qetë sa që besimtarët i shikojnë domethënë në një nivel shumë të lartë dhe përdorimi i tyre thuajse është bërë tepër i vështirë. Kështu që jam aq i qetë dhe nuk ka për të pasur asnjë lloj ndikimi, qoftë edhe po të themi influencave që mundohet. Janë munduar gjithmonë shtete, se neve shiko marrim për shembull Islamin, po neve kemi për shembull pjesën katolike ku kemi Vatikanin shumë afër, kemi pjesën ortodokse ku është Greqia shumë afër. Dhe atë do të cilim një shembull, sa shumë janë fryrë dhe sa shumë janë bërë. Dhe kur vjen puna, domethënë kemi në 0-0 domethënë ndikim për sa i përket këtyre shteteve, sepse tek e fundit fare ndikimi vjen në qoftë se besimtarët janë ignorantë. Por në momentin që unë i shikoj, dhe më thënë janë aq të zgjuar sa që gjithë se cili shikon punë e vetë, e ka besimin në zemër, e ka në shpirt, e praktikon atë individualisht, dhe në këtë lloj pike shikoj që besimi shërben për të bërë pak më i mirë, se që do të ishe ti për të bashkuar, le të themi. Për të treguar dhe më empatik edhe, po, edhe më të ndjeshëm. Kjo që unë e shikoj zero ndikimi. Tani, po t'i kthehemi pjesave të analizave, se unë në qëllon për shumë që edhe mund të digjojmë në edhe analiza që bën apo opinione që i pen. Ka disa që i fryn, por i shikoj më tepër si atë dhe ato e fryre në shikoj dhe më thënë si ato njerëzi që kanë nevojt të bëjnë disa skupe në televizive, kanë nevojt dhe më thënë që këtu për bërë... Shkrijuar sensacion. Dhe do doja të ndajlesha pikërish këtu, zoti Hoxholli, duke qënë se i kanë ndjekur me shumë vëmendje debatet e këtyre ditve në lidhje me inaugurimin e xhamisë namazgjas. Një publicist... Mirë mirë si ka debate. Po? Debate ka, dhe kjo tregon që ka dhe interes, tregon që ka dhe një interes shumë të madh. Dhe do doja, më bëri përshtypje deklarata e një publicisti, i cili ndër të tjera dhe unë jo pa qëllim ju pyeta pse u vonua inaugurimi i xhamisë namazgjas në fillim të bisedës sonë, thot u zgjat për disa kohë prej uzurpimit të komunitetit musliman shqiptar nga ajo që konsiderohet organizatë terroriste, armike e Erdogan. Unë ta thash edhe në fillim, kjo përplasje që ka qenë në Turqi ka qenë vërtet shumë e ashpër. Por thatë edhe që nuk është ndjerë në Shqipëri, me sa duket ka patur një lloj ndikimi edhe tek ne. Po, dëgjoj, në rast se do të kishte atë lloj ndikimi që neve flasim, ne të paktën do të shikonim shenjat. Unë nuk e di, domethënë, nëse kemi neve shenja të raporteve të ashpra që të kemi domethënë një mosmarrveshje dhe ajo gjëja që ka ndodhur në Turqi këtë ardhmë me një gravitet me një forcë shumë të madhe në Shqipëri. Unë për shembull nuk e kam dier, duke qenë brenda komunitetit musliman si besimtar, unë nuk e kam dier. Tani, nëse neve duam të flasim underground ose të parandalojmë ose të krijojmë debate, okay, a mund të kjo është pjesë e vlerës demokracisë, dhe hajde ta diskutojmë. Por unë po flas realist atë që është në terren. Zero shanse, zero ndikim, zero, domethënë problematika që i përket dhe këtu e nisa duke lavdruar
pjesën e edhe të besimtarëve, po edhe të qeverisë shqiptare dhe të kujdo.